Gjendja shëndetësore e agjentit të AMP-së Mustafa Sheqeri mbetet kritike 2 ditë pas atentatit të rëndë që tronditi zonën e Rinasit. Burimet zyrtare nga spitali i traumës bëjnë të ditur se 40 vjeçari ishte në reanimacion, intubuar dhe me kujdes intensiv, pasi ka marrë 10 plagë nga breshërit e plumbave, mes tyre dhe dy në kokë. Ngjarja ndodhi të martën rreth orës 14:20, kur automjeti tip Benz i blinduar, me cilën udhëtonte Sheqeri dhe Gilmando Dani, u qëllua me breshëri automatiku pranë rreth rrotullimit të aeroportit të Rinasit. Dani, i njohur si krahu i djathtë i Emiliano Shullazit, humbi jetën në vend, ndërsa Sheqeri, që drejtonte mjetin, mbeti rënd i plagosur. Sipas hetimeve paraprake, autorët kanë përdorur një automjet tip Toyota me targa greke, nga i cili kanë qëlluar nga afër me Kalashnikov, duke i lënë pak mundësi reagim viktimave. Burime nga grupi hetimor bëjnë të ditur se atentati është organizuar me saktësi, pasi autorët e kanë ndjekur makinën që nga momenti i largimit nga aeroporti, ndërsa kanë përfituar nga trafiku i ngadalt për ta qëlluar. Pas krimit, automjeti i autorëve u gjet i djegur plotësisht në fshatin Halil të Krujës, në një zonë të pyllëzuar pranë Përroit, ku policia gjeti tre Kalashnikov dhe një pistolet që dyshohet se janë përdorur në ngjarje. Hetimet po zhvillohen në disa pista, ndër të cilat më kryesoret janë konfliktet e mundshme të viktimës Gilmando Dani dhe lidhjet që Sheqeri mund të ketë pasur përmes detyrës së tij në AMP. Një tjetër pistë që po verifikohet lidhet me udhëtimin e tyre të fundit në Barcelonë, ndërsa dyshohet se informacionet për lëvizjen e Danit mund të kenë rrjedhur nga një agjenci udhëtimi, që mund të jenë përfshirë në mënyrë të tërthortë në organizimin e atentatit. Policia e Shtetit dhe Prokuroria e Posaçme kanë ngritur një grup të përbashkët hetimor për të zbardhur këtë atentat të mirë organizuar, që ka rikthyer në vëmendje përplasjet e vjetra mes grupeve kriminale në kryeqytet.